Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka komentuar vrasin e liderit të Hamasit në një deklarat mbrëmjen e djeshme ku thot se ndërsa Izraeli e zgjidhi llogarinë me të, detyra paranesh ende nuk është e përfunduar pasi Izraeli do të vazhdoj luftën e ti derisa të kthehen të gjitha pengjet në shtëpi. Duke u drejtuar njerëzve në Gaza, Netanyahu thot se Sinuaj shkatroi jetën tuaj dhe tani ai ka vdekur. Një vit më parë, Yahya Sinuaj, shefi terroristi Hamasit, nisi masakrën e 7 tetorit kundër Izraelit. Ky ishte sulmi më i përgjakshëm ndaj popullit hebre që në nga Holokausti. Ky ishte sulmi më i keq ndaj shtetit hebre që nga themelimi i Izraelit, terroristët e Sinuaj vranë me gjakftoci 1200 njerëz, janë të moshuar, të mbijetuar të Holokaustit, fëmijë, ata dhunuan brutalisht gratë, ata u prenë kokën burrave, ata dogjën të gjallë foshnjat, ata morën peng 251 gra burra dhe fëmijë në birucat e Gazës. Sot truri kësaj dite të keqe të së plotës nuk është më. Yahya Sinuaj ka vdekur. A ju vra në Rafah nga ushtarët trima të forcave të mbrojtjes e Izraelit, ndërsa ky nuk është fundi i luftës në Gaza, është fillimi i fundit. Për popullin e Gazës kam një mesazh të thjeshtë. Kjo luftë mund të përfundoj nesër, mund të përfundoj nëse Hamasi lëshon armët dhe i kthehen pengjet tana. Hamasi mban 101 pengje në Gaza, të cilet janë shtetas të 23 vendeve, qytetarë të Izraelit, por qytetarë të shumë vendeve të tjera. Izraeli është i përkushtuar të bëjë gjithçka që është në fuqinë tonë për të sjellë të gjitha ta në shtëpi dhe Izraeli do të garantoj sigurinë të gjitha tyre që na kthejnë pengjet. Por për ata që do të dëmtonin pengjet tona, kam një tjetër mesazh. Izraeli do t'ju ndek dhe do t'ju sjell para drejtësisë. Kam një mesazh shpresë për popullin e rajonit. Boshti i terrorit që u ndërtua nga Irani po shëmbet para syve tan. Nasrallah është zhdukur. Zëvendësi i tij Mohsen është larguar. Hanje është zhdukur. Deif është zhdukur. Sanuar është zhdukur. Sundimi i territorit dhe regjimit të Iranit ka imponuar popullin e vet dhe mbi popujt e Irakut, Siris, Libanit dhe Jemenit dhe kësaj do t'i vi fundi. Të gjitha ata që kërkojnë një të ardhmë, prosperitet dhe paqe në lindjen e mesme, duhet të bashkohen për të ndërtuar një të ardhme më të mirë, së bashku ne mund të shtyjmë forcat e errësirës dhe të krijojmë një të ardhme drite dhe shprese për të gjithë ne, ka deklaruar Benjamin Netanyahu.